Reshjet e shiut të dy ditëve të fundit kanë mbushatisur plazhet e Durrësit. Megjithatë, numri i familjarëve që kanë zgjedhur ta kalojnë këtë ditë pushimin përgjatë vijës bregdetare ka qenë i lartë. Shumica prej tyre për të konsumuar një kafe apo për të shëtitur, ndërsa më të guximshmit nuk e kanë braktisur detin. Shtatori ka reduktuar numrin e pushuesve duke i lënë më shumë hapësirë vendasve. I njohur si plazhi i vogël i qytetit, kjo hapësirë në lagje numër 1 frekuentohet gjithësisht nga qytetarët durrësak. Ja, kalojmë kohën, tregojnë këta pensionist. Ora mbas shiut, plazhi mirë shumë, të kënaq. Ja, doli dielli tash, çfarë? Pavarësisht stinës apo tekave të motit, numri i vizitorëve në plazhet e Durrësit mbetet i lartë, veçanërisht gjatë fundjavave.